Kush është guri që ke më shumë besim, që të pëlqen më shumë? Jam dy. Është mbretresha edhe Kali. Përse? Kali është një figurë që unë e kam shumë për zemër, sidomos në pozicione të lojrave të mbyllura. Ai në lojrat e mbylla kontrollon dhe pikat e zeza dhe pikat e bardha. Gjë që oficeri, nëse është i bardh, kontrollon vetëm pikën e bardh dhe nëse është i zi, kontrollon vetëm të zezën. Kurse mbretresha është ajo me të cilën pa atë nuk bëhet lufta, më pëlqen pasi më përshtatet.